Përshëndetje gjithve. Website-i Kinguin ju mundëson të bleni lojra të ndryshme nga kompjuteri, nga PlayStation ose Xboxi. Lojra të cilat ju i pëlqeni dhe mund të vinë me 8% zbritje veç nëse e përdorni kodin GAFI, atëherë loja do të bëhet e juaja brenda 5 minutave. Website-i Kinguin organizon çdo javë lojra të ndryshme shpërblyese të cilat mundeni me marr pjesë shumë lehtë. Atëherë nëse doni me marr pjesë në giveaway, veç klikoni linkin në description që është kingu.in/gafi dhe njëtën ko e ndimoni Gafin shumë. Jo, përshëndetje gjithë dhe unë jam Gafi me njerë vlogi tjetër ku ati tu përfundon shkup edhe tash Gafi është rrugës drejt për në rrugën e Shqipëries. Këtu kur e shini do thonë këtë rrugën tërë këtu me njerë që u boter jena në tunelin Kosovë Shqipëri që na qonë rrugën për në Durrës, Tiranë, Vlorë edhe qytetet tjera. Për momentin jom të shku në Vlorë dhe ku mi kalu një 2 dit atje. Bëni shumë like, apo bëni subscribe, ti arrim 100.000 subscribe asa ma shpejt. Jom këtu në BMW edhe po shkojmë drejt rrugës për në Vlorë. I kemi edhe një 3 ore gjys rrugë prej tunelit për në Vlorë. Edhe qytetar të ndërruar, jom bo si gazetar. Për momentin veç sa kena orë në destinacion, faq destinacioni nuk o hoteli këtu ku jam të shku. In 400 meters at the roundabout, continue straight on to Rruga Jerj Kastrioti. Edhe që kjo Vlora që shpeshin një pak gjami i shoferit, kjo është rrëshajme që i thonë ju mu ka bo pak me Mickoja, po ka pas shumë rrugës Mickoja. Vlorën si shpeshin një që kjo është gati jam për me hinë qytet. Edhe që ku pesho këtu Vlorë, Orikum, Saran, ku ka dhe rruga për Saran. Qëfar rrethi i bukur e i këshre rrethin. E kanë bu rrethin si kur më konë prizen të hamami, ato të hamami. Oho, shikoni detin e kaltër që jëm rrugës për me shku për të hoteli. Edhe shumë ko ka vend fantastika, vend shumë i bukur. Shumë natyre bukura që në ik deti. O, përshëndetje, përshëndetje, mirë se keni ardhë, mirë se jo gjeta. Këtu o pra dhoma e Gafit. Kjo është dhoma e Gafit, ku për momentin Gafi u ka lo, u ka ndru dhe thash hajt ju kalzoj hotelin ku ku mardh. Kjo hoteli është nuk më ka suon zërizu, po pi ju kalzoj ku është hoteli, është në Vlorë, në Regina Blu. Qështu po thjesht Regina Blu, Regina Blu. Na po vazhdojmë që kalzoj vesh disa sene ku është një dhomë standarde normale edhe më pëlqej të vëthëm pishina ku është edhe deti shumë po vjen bukur. Hajtë një, po kjo një shtratë standard ku unë e vetë do më thonë s'muj mu rathatu këtu, ljemë mu konë edhe nejkush me mu. Televizori ku jenë, jo këtu e këshyrë tring tringin, hajla filma vizet e morë, po shë, vizat i morë, që? Këtu e keni një qenë, belushja ime, syzat e Gafit, majica do tesha, do senet, të qanta e më qëre qanta, i sharkit. Besoni që as edhe një kofer s'po më duhet me marrë me veti se që kjo e qanta e sharkit këtë teshat po minë zënë to. Po dhe nuk o që po marrë i plët sene me veti, po sene ma interesant, do thonë dhoma që kjo është e thjesht normal. Sa e bo një sy gjumë me thonë, po sene ma që po më pëllqen, do thonë kështu për pamje, po është jashtë ashtë që po e shini. Hajde. Qe? Që shpeshini, pamja është perfekte ku atje e kena detin edhe ku poshtë e kena një pishin bulke madhe, su me thënë që është e vogël, ama muri me thënë perfekt. Kishë disa hotele shumë të mira dhe atje qendra më pëlqej bajagisi shumë. Këtu hoteli pak largë është, po s'ka lidhe se kena kerin me kerë, unë shkoj, vi, shëtis, se si sa du, vi shkoj, e gjështu me rarë. Vesh 2 ditë ku menen këtu, jo 4, po 2. Në që se nëjherë vinin Vlorë, mundësisht, kërkoni nëjherë brusketa. E ka në emrin brusketa, mundësisht, toni që keni mundësi brusketa me mbrusë shumë të mira. Shije matë mirë, edhe brusketa matë mirë nëjë që këmë mongërë,
në këtë vend. S'di, s'kom koment. Veç me këtë në që zdi ku mungi, veç me këto. Këtu në Vlor, buka pohat me pirun, po dhe pas ka deti. Dime. Që i ka thonë Dema Ukës? Një palaçink shkon mas bukës. Në që ose doni në herë në Vlor, në ongër palaçinkat mirë, do më thonë prej matë mirave, kreperia dolqe. Që e direkt e keni që atje, kreperia dolqe. Palaçinkat matë mira, mu i me thonë, kështu që. Edhe pse ma herët kesh i provova do, po së më pëllqyn qaq. A, qëto ishin fantazi, ku marrë me banane, me biskota, edhe me lullja shtrydhe ose dredhëza. Edhe shumë, shumë e mire. Cigaria nuk pjetë mas bukës. Palaçinka hahet. Përshëndetje, besha u zgjova nga gjumi dhe është koha mëngjesit ku për momentin e ku marrë një pjatë dhe ku mush me tyllë qëfar sene. Qupja nisim këtu prej vishleve ose salqiqeve, po nuk jonë me mish deri as njona. Do thënë një pyta dhe thash, a jonë me mish deri qëto? A jo. Dhe shka s'paska këtu e, tyllë qëfar loje, se solcave, mishrave, salatave, kek, plot salatat ndryshme, plot sene. Edhe këmë qatë u mundë. Pasi që e përfundova ushqimin e mëngjesit, dola këtu në qytet Vlorë edhe që shu thash edhe natën e kalum erda te kreperia ose palaçinka dolqe. Veç mundi me po me shiu se qëfar pami e komune këtu live dhe ju me po prej televizori se qëfar pami është direkt këtu të ongër palaçinka. Qëni? Që unë si kuptoj qysh nuk knasht në ta njerës që jetojnë në këtë qytet. Ose, jo vesh këtë qytet, po ku ka break dead, ku ka plajsh, ku ka si farloj bukurie, natyre, bukur, zdi qysh nuk knasht. Unë pas adin, kom një rastë që thënë, jo bre se sosht mirë këtu për shemë, dhe ma mirë është ju ku jetoni në Prizrenë ose në Kosova, ku pe diku. Veç, unë e shumë kisha jetu qëtu. Të normal, kisha lindë këtu, se më artë ashtë me jetu këtu, s'muj me jetu, se jo mësu, natë në ambjent, prisht. Qërë një djemë, qëfar palaçinke ku marë me banane, Nutell, biskota, Oreo, Bueno, dredhëza dhe... edhe palaçinka. Që ose në zdes që tash prej omëlsinës, prej sheqerit, s'ku me dhe kur. Pas lodhjes së tepërt, vendosi gafi marë mu relaksu, tu pi nargile, tu pi koktel pa alkohol, edhe tu i hungër disa molla, protokolla, edhe dredhëza, se shumë ju mblodh tu hungër sene forta, tash erdha me hungër disa sene të buta. Këtu me një pamje shumë super të bukur, edhe me një nargile ku gafi e preferon shumë, kur ka nevoj gafi me bo chill, e bon chill e një shtu. Ndryshe s'di une ma shumë tjetër. Edhe ja pra ku është rruga këtu, që shumë po të herën e kalum, dhe me thënë video jëmë konë të pishisha mi tis Vlorës, në katin e dytë, ku këmë pas pa mi e shumë të mirë, edhe sot është dita e tretë, dhe me thënë, edhe gafi ditën e tretë po këthejet për në Prizrenë, me shku me po video, po shku me po live stream Trovo, edhe gafi, welcome to the hell. Ta shena gati për me hi në tunelin e Kosovës Shqipërisë, do më thonë rrugën për Prizrenë, edhe nga kanë metë veç edhe një 70 km mira për mu këtu në shpi. Edhe qështu do më thonë jena të shku në Prizrenë, prej ditës të marte, deri sot, une nuk e kom të taku që në shëntime, belushën. Ta shku ku me shku në shpi, para se me hi mrena të dera, do më thonë ku mi u tregu juve, se qëfar reagimi ka me bo që në ushe ime ku ka me mpo, se s'm ka po 3 dit. Do më thonë qështë e ku marrë që në ushe në alas ka ndodhë, mu s'm po që ka shumë dit. Ta shumë ta është edhe unë e vetë po du me po se qështë ka me reagu. Bella? Këti. Ku je mëj ti, ku je mëj? Ku je mëj? Heste unë, heste unë.
tipi policis. Platon de speci, de platon de speci. Kesh në shpi, është dal me një herë, vesht i lash senet në shpi edhe thasht alo kirin me la qëtu, si shpi dhe shpet në të balon mrena jashtë se s'po muj me pa kirin shto zhylla. Thasht kur t'alo aty edhe ju kalëzoj se që mu ka bo kiri prej mickojave në rrugë që u kon prej pluhurit, prej zhyllës, prej të gjithave. Hajtë thuni që sa herë hani keksa edhe të më thonë gjithë sa herë ju kuputët që kjo keks munoheni me nëzërë gjithë të më thonë që shtu me keksin tjetër. Hajtë më thuni që se boni që të senë që mu të ashtu editu videon që tu une mra sempria gjysë më thuj. Qa që ke vlogi ma shumë nuk kom diqka për me qitë, ma marrë me dhe që ka pëlqy që kjo vlogi edhe pse pak kësaj radhe ka dal e shkurt, jo shumë e gatë, po shpresoj që vlogat tjerë kanë më konë shumë atë gata dhe normal shumë matë mira. Po një shumë like, abonua një subscribe t'imrim, sa ma shpejt 100.000 subscribe edhe po vazhdoj me videot e radhe shumë shpejt, kalonin mirë, ju dua shumë.